Shteti funksionon mbi bazë të akteve juridike. Tjetër gjë është aspekti politik, tjetër gjë është aspekti juridik i gjës. Në momentin që është marrë vendimi që si parti demokratike të njihet subjekti tjetër, i gjithë diskutimi për mënyrën se si ndajnë benefitet, qoftë nga financimi, qoftë koha televizive, qoftë përfaqësimi në numërim, është pa vend. Pse? Sepse është zgjidhur me vendimin e parë, të gjitha të tjerat janë debat shtet. Nuk ka. Diskutimi i momentit të parë, ha diskutim pasaj. A u mor sakt, a su mor sakt, u shpre gjykata? Jo, kemi dhe i moment final në bazë zgjedhjeve, se kjo është çështja. Cili? Kontestimi që pale do të bëjmë procesin. Ore zgjidhje do i humbi Edi Rama, do thotë mi voti opozita. Unë them, am pyetë të përgjigjem juridikisht. Pra, në momentin që si subjekt me logon e Partisë Demokratike është njohur ajo që njihet si partia që përfaqëson vulën, të gjitha benefitet që ligji i jep këtij subjekti elektoral shkojnë atje. Dhe këtu nuk ka më diskutim. Ky është diskutim për mua pa vend. Diskutimi me vend për mua është ky. Për mua. Ne, edhe unë jam i bindur që pas zgjedhjeve do ketë debat të madh për mënyrën e administrimit të zgjedhjeve. Dhe shumë nga këto subjekte do shprehen që u bë voth, po unë s'dua ta paragjykoj gjën. Që ne të heqim dorë përfundimisht nga ky siklet, ne do duhet që administrimin e procesit zgjedhor t'ia heqim partive politike. Diskutimi i vjetër kjo. Po i vjetër, po duhet ta bëjmë ose si vjen historia, ne duhet ja heqim administrimin partive politike. Pse, çfarë është kjo histori që partia që ka më shumë votues dhe më shumë mandate merr numërues aty, po ai që hyni pavarur? Po ai që hyn për herë të parë. Po ai që hyn për herë të parë. Pse aty s'duhet i numërohet vota, ai duhet të ketë pra atë duhet të kenë dyshime elektorati? Jo. Ne duhet administrimin e zgjedhjeve ta bëjmë apolitik. Dhe a partijak më falë, dhe ta qojmë te profesionet e lira. Ka shtete që kanë dhe funksionon shumë mirë. Që do të thotë, ty si Adriatik me numër licence ka që aqë, që i avokat, ditë në zgjedhjeve, dhoma kombëtare avokatisë në bazë të një numri random që bje nga shorti, të caktonë në dibër, do vesh në dibër, zotri, dhe ti po të kap kutia jo. Një vot, mangon. Që ke probleme, ty ti ke licenca. Absolut. Ti ke licenca, mbaroj diskutimin. E ka Greqia. Me prokuror, gjyqtar, avokat. Prokuror, gjyqtar, avokat, noter, dentist, profesionet e lira. Dhe kjo është gjithë përfundimisht, të gjithë të barabartë. Edhe të del rezultati për dy orë. Të gjithë të barabartë. Dhe ai që hyn si pavarur, dhe ai që hyn për herë të parë, dhe ai që është parti e vogël dhe ai që është parti e madhe, dhe këtu merr funda i diskutim. Ne vazhdojmë me veset e vjetra, nuk e bëjmë. Dhe debati do jetë, unë jam dakord me ju. Kjo do ndodhë. Flasim për aktualitetin. Jam dakord me atë, po ajo është jo vao ai, unë nuk shoh dot dertë hunda, me thënë drejtën. Unë preferoj të shohim çik më larg, më me vizion. Mund të shtrohet në çdo moment, edhe pas zgjedhjeve dhe çdo ditë. Jo, tani shtrohet ai. Edhe çdo ditë. Problemi është në këtë moment ku ne jemi. Ti po e pranon që ka momente nga procesi administrimit dhe vendimarrja të cilët do të lënë mundësinë që palët pastaj ta kontestojnë. Këtë po thua. Ligjërisht janë vendime të drejta, por të të them diçka, po është debat që do ndodh, më unë di që do ndodh. Do të ndodhi dhe do të ndodhi tek njerëzit të cilët ndihen të paaft për ose mund të them tek ja po jap një rastun. Në zgjedhjet e 25 prillit merr dikush do thotë që dëgjoj se në Filan qendër votimi kanë vjedhur 25 vota të... Ne kishim disje, sepse i merrim disjet nga çdo këzazë që... E morëm, e hapëm që... Nuk e numrum një herë. E numrum 7 herë. Dhe ishte fix. Pra, çfarë ndodh? Është kjo që themon.